Meditarët tani në Shqipëri, në qytetin e Sarandës, në këtë sezon turistik për organizohen për të parë paketa turistike disa ditore për turistët evropian. Drejtuesit e bashkisë së qytetit thonë se synojnë ta shtrinjë të zhvillim në sektorin turistik gjatë gjithë vitit. Si pasyre në qytet, po vijon përmirësimi i kapaciteteve turistike prej investimeve kryesisht të sektorit privat. Korrespondenti i Zyrit Amerikës Raymond Kola ka përgatitur kronikën në vazhdim. Saranda po e qartëson fizionomin e një qyteti turistik duke sinuar këtë sezon veror të konkurojë jo vetëm për të tërhequr turistët nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, por edhe nga ta nga vëndet europiane. Ndonëse qyteti ka mjaft probleme në planifikimin urban, ujrat e pastë dhe plazhet, si dhe afërsia me ishullin grek të Korfuzit, e bëjnë atë mjaft konkurues. Nën kryetari bashkisë së Sarandës, Fatos Mullaj, thot për Zërin e Amerikës se për herë të parë këtë vit, po praktikohen paketa turistike disa ditore me turistë europian. Nëse deri vitin e kaluar ka qenë ditor, dhe vini në mërjet ishullin të Korfuzit, si vjetë janë thirë disa ditore, është ndarë paketa dy pjesë, 4 ditë në qytet dhe 4 ditë në ishullin e Korfuzit. Janë turistë të ardhur nga Austria. Kjo si rezultat jo vetëm investimeve të bashkisë, jo vetëm i punës pushtetit lokal, po dhe i qeverisjes qendrore. Zoti Mullaj flet për një përmirësim të kapaciteteve turistike veçanërisht në fushën e hotelerisë. Sipas tij, supermarketet vendase po angazhohen që kursimet e fituara gjatë sezonit t'i reinvestojnë këtë vit. Edhe bashkia dhe qeveria si e qendrore janë përpjekur që t'i ndihmojnë këto biznese duke planifikuar taksa më të ulta, thot zoti Mullaj. Si rezultat i politikave të taksave të ulta që kanë ndjekur qeveria, taksat nacionale, por edhe pushteti lokal për taksat lokale, ne aplikojmë taksat më të ulta që në lejon në ligji. Dhe me këtë strategi do të vazhdojnë dhe në të ardhmen, për të krijuar mundësi biznesit privat, për të investuar, për të rritur kapacitetet dhe për të mësuar cilësinë e shërbimeve. Aktualisht po punohet intensivisht për rrugën hirëse në qytet një investim prej gati 3 milion dollarësh që financohet nga qeveria shqiptare, si dhe në disa investime publike në qytet që në shumën totale pritet të arrijnë në vit rreth 10 milion dollarë. Zyrtarët vendorë në Saran thonë se edhe këtë vit presin gjithashtu kthimin nga Greqia të disa mijë emigrantëve shqiptar, të cilët i kalojnë pushimet pranë brigjeve të detecion kryesisht në muajin gusht. Sipas të dhënave të bashkisë, rreth 300.000 vizitorë shënuan gjatë vitit 2008 numrin më të madh të turistëve në Sarand, ndërsa këtë vit ky numër pritet të jetë më i lartë. Për Zërin e Amerikës nga Saranda, Raymond Kola.